Ganiu është i vetëmi nga burat e familjes i mbetur në familjen Ahmeti në Smolistë të Gjakovës. Pasi vëllaj Ale Ahmeti 29 në mbjeqar, kishtë mbetur i vrarë në vitin 2013, ndërsa babaj i mbeti i vrarë me eksploziv në djetor në vitin 2018 në hyrët të shtëpis. Mu në, në fond 2013, mu ka vrra vladi Ale Ahmeti. Sa vjeqar? Njësë të në mbjeqar. ka vrra në pejagjes. Kush është agja? Aja është Abazameti, Ajo e ka thirë në telefon, ajo e më bëhë shku veç me pi i kafe. Edhe Gjoja ka pas një mos marveshje, për din mren në mrenë në shpi. Edhe vëllavo dollë të i vesh kpucat, ajo ka vra të i vesh kpucat, ajo din në në shkallë të ka vra mas shpi të i vesh kpucat. Aja. A u dënu kush për këtë punë? U dënu, u dënu një herë u dënu në dëma djetë e gjysë, për gjukatës Gjakovës. Masa në gjukata apelit e ka hek, e ka lonë 9 vjetë dënimin. Ta është më fund 2018, është më ka vrat baba me rasje me, me eksploziv, ndërë të shpiz, ndërë të hymjes. Baba konë në edhe baba alë më përshim baba alë në shpit vetë. Ko ka hapë dhe në shpiz, i ka kërstit eksplozivin të rapë. Edhe ka me të dekën baba. E tër në gjarja shpërthimit të eksplozivit ndaj babaj të ganiut ishte filmuar nga kamerat e siguris që ishin të vendosura në shtëpinë në tyre. Eksplozivit që doli të ishte fatal për 61 veqarin Haji Ahmeti ishte vendosur në kutin postare, afer dere së shtëpis dhe në momentin kur kura ishte afruar eksplozivit kështë shpërthyër. Eksplozivit ka qenë këtu për para i vendosin në postë të në shpis. Po shien edhe kamerat e siguris, a kanë qenë këtu kamerat vendosta edhe në kohën ku ka ndodhë rasi? Po, kanë qenë vendosta ku ka ndonjë rastë dhe kanë kapë këtë rastin. Dhe ku po, është kamera aty? Edhe këtu kamera kanë qenë pavarësisht e 5 metra, por shumë ne kanë kapë mirë. Shihet apo den çon, shihet për sëndi, mirë kanë kapë edhe shihet ku ta vendosë ekspozimin këtu. Ai gjithashtu pretendon se organet e drejtësisë nuk i kanë zbardhur të gjitha rrethonat e vrasjes së vëllait të tij. A i thot se si kur drejtsia të kishte kryer punën e vetë si duhet në rasin e vëllajt, baba i ti sot do të ishte i gjallë. Unë e po vazhdoj me lipë drejtsia dhe ku me vazhdoj me lipë drejtsia sa të jam gjallë. Po dhe i tash halat drejtsia s'kom pa. Po. Në pa kryt drejtësia mirë rasin në rasin e vëllavit, me pa kryt drejtësia mirë. Babën se të kisha gjallë. Kjo drejtësia dhe do samë dhe, dhe, dhe që shë tek ka ndohë. E kushe ka bojt, bo, kushe ka bojt, kushe ka shtinë, së Besoj, shpesoj, besoj shumë se kisha bëbë në gjallë. Po drecësia, po drecësia fatkesish nuk ka përnu në rrasë bëbë që është duhet. Avokati Gëzim Kolçaku, i cilë e kam brojtë të Rabaz Ahmetin, tash të dënuar për vrasin e djallit të vlajt, thotë se gjukata e apelit nuk ka gjetur shkele në gjykimin e gjukatës e shkallës e parë, dhe se rasti, tash është i përfunduar dhe klienti ti është në vuajtje të dënimit. Por dënime endë nuk ka për rastin e Haji Ahmetit, Prokuria e policia endën nuk kanë zbardë rast në vrasjes e ti në vitin 2018. Prokurori i Gjakovës Aliuka nuk ka pranuar të flasë se deri ku kanë shkuar hetimet e këti rasti. A shkurt ka thënë se që është e është endën në jetime dhe se nuk mund të japë më shumë detaje. Ja këmë lonë këtë rast në herë, ja pëdim këtë punë ja këmë lonë drecis, o me të kalëzhu drejten, drecis jo ka jetë shumë pak të shumë, ka jetë s'ka dalë, se fakte kanë bukë edhe din si dretësia, si policia, din si kush te, kush e ka bunga, din fort mirë. A është arrestu dikush? Jo. Se për mu me të kazu drejten, këtë, këtë zbardhët kjo rast, mu më se së më pa ba, baba petë. Sanë, sanë, heqë të mojmë denimin e me e me ratuar shakën ba. Se sot me ka ndodhë mund, mund të më ndodhët kjo rast edhe të tërkuni. Të të Zoti të me se përvaft të kërkën heqë, avaj me se përvaft. Po për desa smër mosa. Shteti i Kosovës. Kë mund të ndodha fetë. Familjarët thonë se janë duke e pritur drejtsin që të zbarë rastin e Agji Ahmetit, por ata po pretendojnë se drejtsia po i shkon shumë nga dalë këti rasti.